Përshëndetje, në këtë video të shikojmë si bashku si të aplikojmë sfonde të ndryshme dokumentit ton në Microsoft Word. Pasi të kemi hapur dokumentin, shkojmë në Page Layout dhe më pas zgjedhim Page Color. Dhe ju do të gjendeni me këtë listë ngjyrash që ju shfaqet dhe nëse do të spostojmë mausin sipër këtyre ngjyrave, do të shikojmë se dhe sfondi i dokumentit ton ndryshon sipas ngjyrës që ne zgjedhimi. Gjithashtu dhe nëse ndryshojnë këta ngjyrat, do ndryshoj shkrimi, ngjyra e shkrimit dhe gjithashtu ngjyra e sfondit. Por nëse ngjyra që ne kërkojmë nuk është disponueshme në këtë listë, mund të zgjedhim akoma More Colors dhe gjithashtu të zgjedhim një ngjyrë nga këto të zgjedhurat, ose përndryshe mund të shkojmë në tab Custom dhe gjithashtu mund të vendosim ngjyrën ton, apo mund të përzgjedhim me mausin një nga ylberi ngjyrave që na shfaqet. Nëse dim kodin e ngjyrës RGB, mund ta shkruajmë atë red, green për blu, mund ta shkruajmë atë në kutisat përkatëse, ose nëse dim hue saturation dhe dritën, luminance, mund ta shkruajmë atë gjithashtu në këto ngjyra. Mund të zgjedhim një ngjyrë të kuqe, të lehtë. Okej. Gjithashtu kjo ngjyra që ne sa më aplikuam, nëse shkojmë në Page Colors, na shfaqet gjithashtu në ngjyrat Recent Colors, pra ngjyrat që kemi përdorur së fundmi. Një mundësi tjetër është duke shkuar në opsionin e fundur Fill Effects dhe gjithashtu na hapet një tabel tjetër, po e spostojnë pak anash që mund të shikojmë dhe gjithashtu dhe sfondin. Këtu na jepet mundësia në gradient, mund të aplikojmë një gradient me 1, 2 ose shumë ngjyra. Nëse zgjedhim 2 ngjyra, do zgjedhim ngjyrën e parë dhe ngjyrën e dytë. Dhe gjithashtu mund të japim efektin, këtu kemi një paka shumë një parashikim si do shfaqet mund të në sfondin ton të dokumentit, vertikale, diagonale, diagonale sipër, diagonale poshtë, duke u nisur nga cepat, duke u nisur nga qendra. Provojmë diagonale sipër. Dhe nëse do të aplikojmë OK, do të shikoni këtë sfumatur të ngjyrave që ne zgjodhëm. Gjithashtu në Page Background na jepet një mundësi për të vendosur borde. Klikojmë në Page Background dhe zgjedhim stilin e bordit që duam. Mund të zgjedhim nga lista është me shumë opsione, mund të zgjedhim këtë. Gjithashtu mund të zgjedhim një ngjyrë, gjithashtu dhe ngjyra mund të jetë një ngjyrë që shkon me dokumentin ton. Gjithashtu mund të zgjedhim edhe trashësinë e ngjyrës. Gjithashtu le të zgjedhim dhe opsionin se si e duam ngjyrën të aplikohet. Në këtë rast po përdorim një kuti, mund me hije në 3D apo sipas dëshirave tona. Dhe zgjedhim OK. Dhe ju do të shikoni që bordi sapo është shtuar. Gjithashtu në Page Background na jepet një mundësi tjetër për të shtuar një watermark apo një mbishkrim, këtë rast është nënshkrim, i cili shfaqet në dokumentin ton. Pra, nëse klikojmë në watermark, do të na shfaqen disa watermark të përgatitura më parë. Një sekondë sa të karikohet. Dhe nëse ne klikojmë mbi një nga këto watermark, ajo do të shfaqet në sfondin e dokumentit ton. Është shkruar të horizontal, por pasi kemi aplikuar sfondin gri, ajo duket shumë pak. Provojmë të ndryshojmë ngjyrën e sfondit. Ja ku është shkruar dhe watermark në mbrapa dokumentit ton. Gjithashtu mund të aplikojmë dhe një watermark. Në video nuk e kap, por nëse shkojmë në Custom Watermark,
mund të aplikojmë edhe një imazh duke zgjedhur tekst, mund të zgjedhim një imazh apo dhe mund të përdorim asnjë watermark në këtë rast. Faleminderit që na ndoqët dhe miru dëgjofshim në video të tjera në Lirenti.com. Faleminderit.